Duhet kemi parasysh që rrëzimi i komunizmit, ndjenja e fajt, koshienca që kishin kryer diçka të padrejt, diçka që nuk duhet funksiononte, i bëri liderët komunistë që në ditët e para të kishin një përqasje më të përvuajtur dhe më reflektuese. Ndoshta edhe me një lloj pendese, po pendese është fjalë shumë e madhe, po them një tist hold pendese. Ndërsa me kalimin e viteve u rikthyen tek pozicionet e tyre kryesisht. Kështu që për të kuptuar situatën ti duhet t'jo merr atë në mënyrë indirekte. Çfarë do thotë duhet të merrë në mënyrë indirekte? Ishte shumë e vështirë të flisje për shembull me Ramizalin, natyrisht ai pranonte disa gjëra, po që gabime të mëdha të tjera, po nuk hynte, nuk donte të analizonte thelbin e gjës. Pra më shumë i shihte si devijime, si gabim thelb. Por më interesante është që unë për shembull Ramizalin e kam marrë në mënyrë indirekte në gjërat. Dhe indirekte flas në dy situata, një jashtë studios dhe një studio. Situata e parë është studio, se kujtoj shumë mirë, ka qenë vitin 1998, kur unë sapo kisha diskutuar me të për intervistën e parë, dhe e lam takoheshim në një lokal që është diku jashtë Tiranës, periferi të Tiranës, zonën e Linzës, që quhet Shato Linza. U takuam dhe në kthim e mora ta shoqëroja për në shtëpi Ramizalin në vendin e parë të makinës time. Dhe duke kaluar në një zonë që në Tiranë njihet si varri i Bamit, është një histori që ndoshta në Kosovë nuk e din, po në Tiranë dhe në Shqipëri mund të din, po në Tiranë ka tronditur thellë, ishte varreza më e vjetër e Tiranës, thuajse e barabartë me krimin e Tiranës. Hiq varrezën e vjetër që kishte një 60-70 varre aty ku sot është Hotel Plaza. Pjesa tjetër e varrezave u vendosën në varrin e Bamit. Në vitet diku nga vitet 70, komunizmi vendosi që ta prishte varrezën, jo ta rrethonte me një mur dhe ta linte aty ku ishte, dhe t'i çonte varret diku në periferi të Tiranës, në mënyrë që në varrez të ndërtoheshin pallate. Dhe e bëri këtë duke lajmëruar banorët që kush ka të afërm ti marr, ti heq nga varri, ti çojnë varrezën tjetër. Por kuptohet që duke pasur varre 300 vjeçare, kishte shumë njerëz për të cilët nuk kujdesej më njerëj. Dhe një moment, mbasi morën kush i mori varret e veta, e rrafshuan me buldozer dhe mbi të ndërtuan pallate. Dhe pyetë Ramizalin, sepse respekti ndaj të vdekurit shënjon në një farë mënyrë edhe emancipimin e një shoqërie. Do të thënë, i vdekuri nuk tragon dot, nuk të përgjigjet dot, nuk të bën dot asgjë, atë respekti pikërisht për këtë arsye, respekti ndaj atij që ka shkuar nga kjo botë përpara, shënjon edhe civilizimin e një shoqërie. Kështu që e pyetë Ramizalin, thash, një gjë s'kam kuptuar kur, me varrin e Bamit çfarë patët? Tha, po se di, tha, diçka ndodhi. I thash, po është marrëzi, se mos ishte marrëzia e vetme që kemi bërë ne, tha, kemi bërë shumë marrëzi. Pra në një farë mënyre, me veten e ti, edhe ai e kuptonte. Kurse e dyta shumë interesante është në emision, mbasi ai foli në një intervistë të gjatë për dhjetorin e 90-s, për raportet me politikën, me Enver Hoxhën, dhe u mundua të mbante një pozicion relativisht të ngurtë. Në fundun i bëra një pyetje që ndoshta ishte pak e papritur për të, por që ishte ndoshta përgjigja më sinqertë Ramizalis. I thash që ju keni jetuar në kohën e Zogut, në kohën e italianëve, pra në kohën e mbretërisë, në kohën e pushtimit italian, në kohën e komunizmit dhe në periudhën demokratike, pra pas vitit 1990. Nëse do të kishe mundësinë të zgjidhje ti nga fillimi, në cilën nga këto katër si, epoka do ta jetoje? Po do të kemi parasysh në periudhën e komunizmit dhe kishe qenë numri 1, pra lideri i Shqipërisë ose një nga liderët. Dhe më tha me qetësinë më të madhe që në këtë epokë që po jetoj tani. Pra dhe për Ramizalin vet, ishte gati të ndronte të qenin numri 1 në një diktaturë, me të qenë një njeri i lirë në një shoqëri ku ndoshta nuk ketë benefitet e njëshit, por në fund fundit nuk kërcënohet koka siç kërcënohet njëshit.